Shumë interesant materiali që ndoqëm, po akoma dhe më interesante do tjetë tema që do të flasim në vazhdim, ku duke qenë se do të fokusomi pak tek historia e muzikës dhe tek dy kohët e saj. Do kemi kënaqësinë sot jemi në studio me Aleksandër Vezuli, cili është një ndër kompozitorët më të mirë njohur shqiptar i viteve 80, kompozitor i dy kohërave, i cili shkroi muzikë pothuajse në të gjitha gjinitë, përfshirë këtu muzikën klasike, muzikën për filma, për fëmijë, për sigla televizive etj. Detaje të tjera si këto do të kemi mundësinë ti shpalosim në këtë intervistë. Vistë, besoj dhe të shkoj e ngrot me zotin Aleksandër Vezuli, kompozitor. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Faleminderit për ftesën. Ju them mirëmëngjes ju, ekipit xhirimit edhe mirëmëngjes Shqipëri, sepse vi nga përtej oqeanit. Zoti Vezuli, një jetë e tërë dedikuar pasionit tuaj të muzikës, por si kujtoni ju fillimet tuaja? Fillimet e mia ishin disa akorde kitare që baba im më vuri në kitarën e tij. Edhe pasaj vazhdova u futa në palatin e pioneve, fillova studimet me profesor Alfons Balici në kitarë, e më pas lindën kompozimit e para, që në moshën 15-vjeçare, fillova të shkruaja këngë dhe në të njëjtën kohë pothuajse provova të shkruaj muzikë klasike. Këto ishin fillimet e mia në shkollën e mesme, gjithçka, më vonë pasaj erdhi formimi i grupit rock band, kishim neve në vitet 70-71, ku dham disa çfaqe në kryeqytet, mora pjesë në festivalin e parë studentëve, po mes katër kitarizve, me një këngë të kënduar nga Valentina Mici, e cila fitoi vendin e parë atë, unë isha në grupin e kitarave, dhe kështu pasaj me grupin tim, konkuronim nëpër Tiranë, me çfaqe të ndryshme, bashkë me maturën 72 që ishte atëre, edhe kështu shkruaj muzikë, shkruaj këngë, shkruaj klasike, të cilat shumica mbetën në sirtar, në atë kohë, vështirë ishte të dilje. Vështirë të bëje muzikë dhe si pas keni bërë rock në vitet 70? Deri në 73, në mars 73, atëre ishte u hapë, filloj të hapë e pak, atëre ishte edhe koha festivalit 11, që njifët. Në basë festivalit 11, doli plenumi 4 i Komitetit Qendror, ku unë ndërprerë çdo aktivitet, shumë dënuar nga ata që ishin më të rritur, sigurisht, ne ishim 17-18 vjeç. Edhe kështu që ndërprerëm dhe neve, pas në atë periud gjeta mundësin të studiojë më shumë muzikën klasike, dhe pastaj ku futa në konservator, në Institutin Lartë Arteve, sot Universiteti i Arteve, akoma më shumë studiojë muzikën klasike. Pra, çdo e keqe ka dhe një të mirë kur thonë u detyrua festivali 11 që ju të fokusoheshi tek muzika klasike. Po, se nuk është e lehtë shkruash muzikë klasike të orkestrosh për orkestra të mëdha ose gjinit të ndryshme, gjinit të muzikës dhomës, të tilla gjëra janë të vështira të cilat vetëm profesionistët mund ta njohin e të shkojnë në partitura. Gjithatë, zoti Vezuli, për te gjitha sfidave, dëshirave tuaja për t'investuar në muzikë klasike apo jo në vendin tonë, ju më pas emigrua drejt Francës, Belgjikës, e sot që flasim, ju e tha dhe pak më herët, vini për te oqeani, Shtetet Bashkuara të Amerikës së Bashku me familjen tuaj. Ka ndikuar emigrimin në këto vëndet saktuara në krijim të rinë tuaj? Ka ndikuar se çdo gjë, si themi ne, është në magazinën tonë që quajmë Tru, edhe aty mbetet për gjithmonë. Gjithë kujtimet, qoftë hidhura, qoftë edhe gëzuara, aty mbeten dhe nga njëherë nga të smojnë koren e trurit edhe dalin në formë tingush në rastin tim. Dhe në formë fjallës, pasi mora guxim të shkruaj autobiografin time, që është afro 600 faqesh, kur botua atëherë, më pas, kjo serdi si rastësi shkrimi, unë kam filluar të shkruaja poezitë e mija, tekstet e këngëve të mija që në shkollë të mesme, bile provova të shkruaj një roman, i cili mbeti për gjysmë, kisha një shoku i mingush, se thosh, ha, çka ke shkruajt, ma trego, edhe ku ta tregoj, kur të mbaroj fundi fare, nuk arriti dhe lezoj, sepse unë e dash për gjysmë, kështu që humba një lezus. Një mbeti. Me gjitha dhe fakti që jeni krijues, sigurisht është një tregues në fakt që ju duket që jeni mirë, pra bëni një jetë lumtur, ndiheni mirë atje ku jeni për momentin në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por a keni menduar ndonjëherë të riktheheni në Shqipëri? Qoftë edhe artistikisht apo? Them drejtën, e bëra provë në 2011-ën. Erdha bile me tastierën komplet, me studion time,
dhe tastiera isha në Londër, në transit, për këtu në Shqipëri, kërkoja materialet e mija, tastiera s'po vinte, valigje, ku është kjo? Shko aty, tha, ke sporteli, shiko. E i thashë, në si është problemi? E di që këti, tha, se aty ishte me dy aeroporte, nuk e di onë, shkoj nga një aeroport, s'kishe shkoj në një Londër nga Italia, via, nga një aeroport tjetër, me autobuzin, se do të lërë aeroplani tjetër me këto merimi neve. Po ku është, thash, do ta studim, do ta shikojmë, investigojmë të punë. Mbritën në Shqipëri, mbas të shkoja në aeroportin tjetër, mbritën në Shqipëri, dhe mbas një dite, dy ditësh më lajmëruan që ka ardhur tastiera, keyboardi elektronik. A thash, ku ishte kjo? Kishte mbetur në New York, thash, sepse u kontrollua, ç'është kjo gjë kaq e madhe, një paketë kaq e madhe veç valixheve. Edhe shyshe që erdhë shëndosh, por erdhë shëndosh ajo, por u smur, vdish mas ditre ditësh. Po pse? Dhe, i futa në priz, unë kisha porositë online një priz që konvertoni, thashe. Po, konvertimi energjisë në Amerikë. Asë nuk e provova fare. Ajo ishte vetëm për ndryshuar për Australi, Zeland 3, Evropa Veriut, vetëm ato prangë që i themi ne këshu. E nuk e di, e futa unë, bum, tym. What the heck is this? Edhe në zori tym, shikojun, keyboardi, në më thënë, tastiera, djegur, edhe transformatori studios. Studio shqyqy që kam dhe sot e kësa didje, nuk ishe djegur. Një këshu që lidhet me studion. Shkova inxinjer, më inxinjer, qas një fjaj më të mirët në ashtu, të është djegur motherboardi, thashon, e truri, bën $1000, është 1200 e kam blerë më të pakua dhe 1000, ja më ja, ja fale një shokët. Dhe kjo më pasi për ishë. Ja fale një shokët. Aja thash, qa priti, thash, në hajde të bëj muziku të një. Që pare përdori shokët. Shokët asë kishtë një fëmi, thash, në hajde të luaj gishtë atë që pas dhej, thash. Qo se ti e më i fosë mua një fëmë të mirë shkenstarë, reguloj, është i joti. Dhe kjo më pasi për ishë, si dhe që dëzimi juaj për të qëndruar dhe për të këthyre në vend lindje të mërë të fund? Unë, ja, si se kjo fillimi e provovë, vazhdo në dedara rëdhë muaj. Shkova këtë gjëgjisa këtë Alidemi. Ajo, ishte në Greqi, rria aty gjithë jetën, po duhe. Shkova aty, ku filloni pëlcasit. Bao, bao, thashmë, qa është kemë? O, këshu është gjithë natën, dhe. Ato kanë qenë atëherë, nuk e dita një vazhden akoma. Kalamajt luani në ato. Fishek zjarë, që ishin. Se punë pëlcasit. E kemi tradit, nëse nuk keni vite që nuk keni ardhur, ne e fillim që në 1 dhjetor, deri në 31 janar, 2 muaj, vetëm ndezim fishek zjarë nga gëzimi. A, po kam qenë brënda kësa periudhe, kjo fatit keqë. Kështu që provova, ma zavrasi. Me gjitha dhe përtej të gjitha këtyre që rënditë drejmë tani, edhe pak me nota humori, kompozimet tuaja të parat janë transmituar në Radio Televizionin Publik Shqiptar. E sot që ju ndodheni në këto studio, si ndjeni? Janë ndjeni nostalgjik të atyre momente? Kuptoj që jam nostalgjik, se kështë disa herë kam ardhur këtu, kemi pas anketë muzikore, ku ne prezentoja, dhe shumë emisione me sigla televizive, kam bashkëpunuar me regjizorët e asaj kohë, Jani Tani, redaktorin Gzim Gjirezi, dhe kështu që ishte shpia ime, pavarësi se e kisha në vërtet zyrën në radio që punoja, por këtu ishim komunikus në gjithë. Me gjitha dhe nëse do të flistim pak për karierën tuaj, cilën ju e keni nisur në Radio Televizioni Shqiptar, cilë mund të quajmë si periudën më të artë për nga prodhimi i artit tuaj, por edhe për mënyra se ju vetë jeni ndjerë, sepse ndonjëherë nuk ka të bëj me njëra tjetër. Kjo periudë nga 82-shi, në vërtet 82-shi dori kënga e parën, 83-shin erdhën në Radio Televizion, basi u vura në provë të shkruaj e një emision nga valje populore në valjen simfonike, shkruaj dhe dy emisione edhe shoku Marash Ajati, tani mund të themë zotin Marash Ajati, bas dy emisioneve dhe aprovimin tim se unë jetoj në, isha transferuar në rrethe fjerit, bas Universitetit të Arteve, isha në dy fshatra të largët fjerit, vitë në fundin shkollën muzikës, aty më hodhën si këshu, me thëndrejtën ishte rasti i parë në Shqipëri, që një që maron të konservatorë shkollën në fshatë, se edhe kishtë pilotë të tjerë, për shkollën në qytetë, në shpinë kulturës, shefa muzike, pjanën e kishën aty para ditë, që do bëni gjithë ditën, në i provë në bas dite që mund të bëni me disa koncerte në vitë, edhe kishën pjanën që unë e kam pas ëndrën time, e s'kam pas asë njerë pjanën.
Edhe një që do e të mene e pianon. Ndo dhe e shëndohë. Jo, atere ishte në kjo periude e 82-shit, ishte një piano që këshin zënë merimangat e molat. Edhe, e qakorduar me sigur? E qakorduar, i thash një shoku tim, ishte akordu si Astrid Afaj në lice. A mu të regullojmë këta? Fillim fare do të ambullojmë një, dhe e që molat, e pasaj mu të regullojmë të bëj pik. Shkova, bisedova me shefin e redaksisë, të ashtu në mund të marrë këtë piano, të shikojmë, tha. Nuk kisha mardhën e shumë të forte me ata, luft madhe kam pasu. Shumë të këngë janë ishë nga festivali, nuk kam dalë deri në 90 në festival, në koncert e pravere kam dalë, me gjithse nën vepra klasike të dorëzuara, asë një të cilat sot janë bërë në Hollandë, Gjermani, Greqi, edhe në Amerikë. Përveç në Shqipëri? Përveç në Shqipëri. Në atë periudhë. Edhe atë piano asë njëse mora, sepse ja dha një tjetër. Si ja dha piano, edhe qëlloj për ashtu sa i tjetër i kishte përballë shpistime. Erdi piano i thashë e mu dukë si arkivoll. Në vënd të kthej djathas, u kthej majtas, tek se ishte përballë palate, u kthej majtas, kthej djathas e vëlla, e ke këtu, nga të rrë rrugën. E kishe marrë i drejtimin, hyp, hyp, shqipër. E shikoj, ja. Ishim prej letrat. Qenja aty, ishim prej letrat. Dhe, kur flasim edhe me këto momente, dhe më thënë, që në ato kohë pëse kanë shumë të vështira dhe ju kanë dhënë shijet e hidhur, sot i kujtoni edhe në... Ndryshojmë gjë. Nuk ndryshojmë gjë dhe kru i kujtoni me humor. Ashtu ishe shkruar. I kujtoni edhe me humor. Por, mbetemi tek rëndësia muzikës edhe për insistimin dhe investimin tuaj, a ishë për muzikën klasike. Nuk di sa ju keni patur mundësi të vëzhgoni pak se çfarë ka ndodhur për gjatë tyre viteve të fundit, kjo metamorfoza e të bërit muzikë në vendin tonë. A keni ju një koment si e cilësoni, në çfarë faze është Shqipëria? Tani, nga njëna quaj në dorez e vjetër. E, këta, shkruaj të muzikët e. Por, me thënë drejtën, dhe në Amerikë, që shikoj unë, po ata këndohen, po ato vijen në përshumë American Idol, i vë Simon aty, këno Beatlesat, këno Led Zeppelin, këno Rolling Stones, etjere, etjere. Shumë pak muzikën e rej, ajo që është me njëra. Tani, ne jemi në një konkurencë shumë të madhe me këta. Në fillim, kur isha në Belgjikë, kisha tastirën time, fillohet të shkruaj këngë dhe i bje me tastirë. Më pas dhe në Amerikë, me këtë tastirë që u dojtë, bëra një album me tekst anglisht. E ishte në produksionet e para, ka mungjesa si produksionet e para, po me tasje. Shtypje butonin, do, bababum, bababum, fa, ajo me ritme që ti zhidhje, një melodi, një hyrje në fillin fare, dhe hez vetë, hez babe, kur i thonë ta. Edhe këndoja aty, e marrë puna. Tani, këtë letësi që ka ki bordi, e shfrytëzojnë të gjithë. Mirë pasi që thoshe në një intervjist një nga e ka përmëndë dhe diku tjetër, David Foster, e erdi një nga këta, dhe që ke bërti një aktë muzikë, se ke bërti, e kanë bërë inxinjërat e muzikës, që kanë bërë programet e tyre, i vetëm shtu butonët, nuk është muzika jote, së është orkestacionin jote. Unë kam i qërë dorë mas kësaj, mas i bëra 10 këngë me të, hoqa dorë e fillova thash, por i këthejmë orkestacionin, pse? Sepse duke në gjithë këngët njësoj. Dhe këthejmë orkestacionin që, kjo është ndryshë, ndryshë, ti këllon baterie këtu, kam programet e bateristë, kam gjithë ka. Me gjithë dhe profesor, nuk e dine se për e dëgjoni, apo jo, kjo është një orkestracion ndryshë. A, po, mos në zitoj. Dhe, profesor, unë kam kash kohë këtu në emisionë Mirë Mëngjes Shqipëri, që ndë njërë kënë zitojët Flori, i them, mos në zitoj, po, mos në zitoj, pra e përshëndesme këta. Ashtu, kemi pasë... Qëfar kujtoni nga kjo kohë? Kjo orkestracion është për një orkestrim të vogël, drejtuar nga mjeshtri Ferdinand Deda. Dhe me pasion që unë tani, theme veta, unë e kam bërë këtë punë, po e kam firmën që atëherë, e tije, së është dikush tjetër. Edhe kam shkrujt me pasion vërtet, orkestracionin dhe muzikën e gjithë shka. Në fakt, ne, profesor, ndoshta i përkasim i brezit tjetër, me gjitha të kemi arritur të kapim pak nga muzika atyre viteve, dhe sigurisht nuk lëm rast pa e përmëndur se sa e bukur ka qenë ajo muzikë, edhe qëfar nostalgjia e nësiel, apo qëfar kujtime është nësiel kur vjen puna të kujtime të fëmiris, dhe të ka jo bot që ne jetonim materje në përmjet këtyre tingujve, sepse është kryuar tashmë dhe temi në memorin e gjithë e cilit pikërisht ato vite ku ne ishi jonim. Dhe sigurisht që nga bërnë për shtypje, të gjoshat muzikë dhe të përfundosh
sigurisht jo të gjitha muzikat nuk mund të jenë, do të thonë konsiderohen chip apo të padëgjueshme për veshin, megjithatë shumica është duke shkuar drejt turbo folku, drejt një lloj rrymë e cila ndoshta dhe nuk kuptohet. Ju me drejt thatë që janë po ato nota dhe sigurisht është po ajo tastier, po mënyra se si ti kompozon dhe frymëzimi që ty të vjen ndryshon shumë nga një artist tek tjetër. Unë do t'i përmbledh të dy komponentet, orkestracionin, zduam ato ritme bumë, kam ritme në programet e mija të bateris, janë bateriset e një orë ku që i kanë lozër, kam shumë programe dhe me thënë dhe të ri 2-3 orët e para, ku shkua një këngë, sepse po zgjo dhe ritmin e perfekt, atëre do t'dali edhe kënga shumë mirë. Unë shikoj edhe këtu, edhe bisedu edhe me ti me shoqe, i them, ky nga krushka e ky nga mushka, thash, ndryshe këndon ajo, sepse edhe kur flasim, ne kemi aksentin ton, ta-ta-ta-ta-ta, edhe kjo ku këndon, duhet i gjesh ritmin të mam, jo fute, a, këtë këngë, pa si më e bëjmë këtë, bom, si e bëjmë këtë, kjo nuk shkon farë, nuk mbështet këtë, se melodia është tjetër gjë farë, edhe shumë, desa gjej ritmin për katës, edhe pastaj filloj orkestracionin, me vegla tjera. Dhe janë prishur këto dy komponente, zoti Vezuli, për arsye komerciale, mendoni ju, për arsye të një heqje dorë të investimit dhe studimit mirëfill të muzikës, notave, edhe bashkimit të gjithë komponente? E sakt. Si që thatë vetë ju, unë s'kam se përsërit, kjo është prishur pikërisht nga këta që nuk janë, dhe më thënë, që të hyrë orkestracioni një, mënyre komerciale ndimonë, që fa ndimonë, e bën shumë shpejtë. Unë uri për shumë 2-3 javë që ta orkestroj, kthejmë prapë mbrapa në midi që mund të regulosh notat. Edhe ndërsa këta shpejt dhe shpejt rrë, marrë kënga hik, tjetëri. Ndoshtë edhe për punë fitimi, për shumë ata që njifën, fillojnë që bëjnë zhurëm, për decendët, o, shkëm të ky. A i ka radhëm, ka radhëm, ndërsa ata të vejgjit vuajnë pak më shumë. Këta a thot, a, bam, bam, marrë, iku kja. Bilësisht të zduat për mënd emrin, sepse unë do të punoj me këtë këngëtare, tha, më ndje malë, shumë aji. Shkova aty, tha, edhe pak se pagova, shkova aty edhe më tha, po jo, po këshu tani kjo, nuk shkon kjo këshu, hajt, hajt, se mire ke hik. Kur je i mafës, përshën, që bëtë bëz zhurë me madhe, ti jenë bitë të tjerët. Kur e kjesë të njohë, rri vuan e bërë më të mirë në të ndë. Kështu që kjo ka ndodhë për arsye komerciale. Me gjitha të profesor, ndoshta dhe për ta përmbyllur këtë intervistë bashku, e cila shkojnë fakta shumë si që e parashikuam, shumë e ngrohtë dhe e bukur. Cilat janë punët që keni në dorë për momentin, për çfarë po punon? Tani unë jam duke punuar një trio për klasike, për klarinet, violoncello, piano, e nisa, por disa probleme administrative që pat atje, ishte për të luajtur në maj, ishte pianiste, ishte japoneze nga tre vende, ajo cello hungareze dhe klarinetisti shumë i mirë, shumë talentuar rus. Dhe thash, unë nuk arrita dot. Ato më premtuan të dalos, nuk arrita dot. Qose do arrit, thash, mas të 10 vjetës, e thash, 10 jam këtu, do të luani me shaka. Kur duash të apërri, më dha në viston, jam me një dykën për fëmijë, që dhe ashtu, me këngët për të rritur, jam shumë i dyshim nëse do vazhdoj dot, kam vetëm dy këngë që duhet të nxjerr, probleme shumë të mëdha me këngëtarët, kanë mendjet e tyre, sidomos më zevzek bën, sa më të moshuar janë, aq më zevzek. Jo kjo fjalë, kjo strofës më pëlqen, jo kjo kështu, ndryshon këtë, ndryshon atë. Nuk është nota, edhe në orkestracion. Do ta hedhësh poshtë atë, fillosh dhe një produksionin. Nuk është në nota që unë e fshi me gom edhe bën prap. Edhe i lohë janë pak me këta. Me marrëdhënjet me këngëtarët. Dhe ne ju urojmë shumë suksese në këto projektet tuaja. Ju falenderojmë shumë që ishit prezent në studio me ne, ishte shumë kënaqësi vërtet. Kënaqësi e madhe për mua që jam këtu në shtëpinë e vjetër time. Faleminderit profesor. Faleminderit. Faleminderit.